Ju përshëndesim djegës të Shkëndija Qare në YouTube për mes këti transmitimi direkt nga stadiumi Mladost në Strumic, gjiroja e 5 e Ligës Parë Futbolit të Maqedonisë së Veriut, Bellasica vëndase pret skuadrën e Shkëndis. Do nisëm pikrisht të vëndasit nga qendrat të parët, ka nisur loja, me kërcun të parë të skuadrës vëndase që kërkon me njerë të vënë në presion skuadrën e Shkëndis të kompeticionit Europian. Kaji. Bukur ka kaluar Pavish, të shumë edhe më tej, Kroati do ketë asist, po nuk ka letar në zonë, është arguar të top tek Ramadani, do kërkoj goditjen jashtë, është këndore. Ramadani, apet luar tek Pavish. Dorjev, këthet këtë top, jashtë. Me të shumë apsira për Pavishin, vertikalizim për Ljupqo Dorjev, ka Suljevin aty, Dorjev, goditje jasht. Mashenjitet në Sulm atje, Pavic, Dorjev, Ibrahimi, godet, blokohet, të shojme, Bruno Dita, e majtë aty, oh, Traver dhe këndalur, dhe ka pozicion jasht loje. Shumë edhe njerë për sritjen e rastit të Bruno Ditës, ajo e majtë ti që është ndalur në Traver. Ramadani. Bukur kombinojmë Ramadani jashtë. Çfarë mundësie? Besart Ibrahimi pran topit, distanca është e largë. Katër lojtarë kanë vendosur Silenosi në murin e gjallë. Minuta 25 të shohim, të provoj Ahmedi pret Silenosi. Minuta 28 të shohim Kroson Ahmedi në zonë dhe largon aty Robson. Mbetim i njëjtë të pozicionuar, vetëm Murati e Pavic më të tërhequr pas. Ahmedi, ky arkim në zonë, jashtë goditja Jan Krivak. Bejtullaj, kemi dalë shumë për para. Ibrahimi, goditja ti, pret Siljanovski. Ibrahimi, ka Ditën, të shojmë Bruno Dita, pret Siljanovski, ka offside. Ahmedi e plasuar dhe farë rrezik për portierin Siljanovski. Është në nxemje Armen Talimi për minuta që paralajmëron një inkuadrim të tij në start të pjesës së dytë. Ndoshta vendin Ramadanit mbyllet gjithçka. Nga pjesa e parë në këtë moment, Krumislav Gjorgjev të regon fundin e pjesë e parë, Bellasica Shkëndija 0-0, pauza e zakontri këthemi direkt nga stadiumi Mladost në pjesën e dytë. Presionin tek Besart Ibrahimi, shojmë pikrisht taj, do godas portën dhe pret me dyshim, dy kombinime, në fakt, dy intervenime të portierit Siljanovski, që ndalë goditje në Besart Ibrahimit. E, qëfar rasti, dhe, qëka hum pështë vërtetuar nga Totre 1-0. Avansojmë 1-0, thjesht kemi hundur të falim një gabim katastrofal të vendasve, për pak nuk shkoj huq. Ai super rasti Dorjevit, kam përshtypjen Enur Totre ka vërtetuar golin. Më rëndësishme është që jemi përpara. Dorjev, avanson për para ai, edhe më tej Dorjev të shojmë. Bukur për Alimin, edhe njëra Alimi, majtë ati dhe nuk ka gol. Shpresojmë që thatësia e tij të vazhdojë edhe pas kësaj ndeshje, megjithëse kemi një situatë të rrezikshme. Të shojmë godet Robson, pret super Zaov. Robson pran topit. Kjo goditje ti devijohet dhe një goditje që shkon jashtë. Robson. Minuta 68. Robson këtë top që grushton Zaov. Është rivendim i duar. Të ndryshojnë edhe shumë gjëra. Besart Ibrahimi, të shikojmë edhe atë. Kjo e djathtë që kontrollohet se radhe lehtë nga Siljanovski. Duhet jemi pak më të qartë, Alimi. Nafiu dhe ka penalti. Ka penalti.
Ti greš na kofi, to ima numri 19, Zoran Ivanovski në dalë, Valmir në fjune, bukur, levizja me trup, duke dhënë topit për parësi të kaloj. Penaltia e tretë për Besart Ibrahimi në këtë sezon, aja për Siljanovski të shojmë, Ibrahimi godet dhe shënon, 2-0, 28-23. Pak minuta deri në fund, duke që koleksionojmë 3 pikë të reja dhe dal nga dal mund të mendojmë për udhtimin dhe transfertën me Botashanin e Rumanis në raundin e dytë kualifikues të Europa Ligës. Kalon të Besar Ibrahimi, Boku Levizja të shojmë edhe një ralimi, në bëllën situatë dhe është në duar të portierit Siljanovski. Istatov. Ka sancë për vënda se goditje që pretë Vahov. Dorjev. Ibrahimi, të shojmë Ibrahimi, kjo goditje 3-0. Besart Ibrahimi, super gol nga numri 7, mbyllim llogaritë, gjejmë të tretin dhe sigurisht i mbyllim llogaritë kësaj përballje. Luma Enesiri gati për të inkuadruar në minutat e fundit. Shkon në kuotën e 3 golave Besart Ibrahimi dhe më në fund kemi atë situatë logjike për të parë në krye të listës së goleshënuesve, pikërisht goleshënuesin më të mirë në historinë e futbollit të Maqedonisë së Veriut. Vendasit në sun me numrin 77 Kalenovski kërkon të lëviz dhe shkakton penalti me gjithë Nezirin. Ti për vënda si të shënojmë golin e dytë, minuta shtes, Milushev dhe Zahov, të shojmë pret, super, super, Dino Zahov! Sikur kam djerë që të vë një gjithë të tilë, sepse thjesht kam rituar sot të mbajtë zeron në portë. Alimi, hapsirë për goditje, kjo e djath jashtë. Jashtë e djathë të Alimit, mbyllë të ndeshë e thotë Krumislav Gjurgjivski, Gjurgjiv, Belasica, Shkëndia, 0-3, shënojmë me minutën e 83 me... David. Dhe në minutën e 87 me Besart Ibrahimin, ndërko gjithshka ka hapur Enur Totre, shu që minutën e 53 marim 3 pikë me këtë përbalje dhe gjithë koncentrimi kthehet për transfertën në Europa League me skuadrën e Botashanit. Ju përshëndesim në këtë fund të ndeshjes nga stadiumi Mladost në Strumit për të ritakuar në të tjera transmitime live në Shkëndija Channel.